Sekretari Amerikan i Mbrojtjes Chuck Hagel dhe homologu i tij francez Jean-Yves Le Drian kanë biseduar për mundësinë që Franca të marrë pjesë në sulmet ajrore kundër militantëve të Shtetit Islamik në Siri. Në konferencën e përbashkët për gazetarë në Pentagon, Hagel ka thënë se Franca njeh kërcënimin e rëndë që paraqet Shteti Islamik për vendin dhe rajonin. Më herët, zyra e presidentit francez François Hollande ka thënë se Franca, e cila është duke kryer sulme ajrore kundër militantëve të Shtetit Islamik në Irak, do të intensifikojnë mbështetjen e saj për forcat e opozitës siriane. Por detajet të tjera nuk janë dhënë. Në të tjera komente, Hagel ka thënë se ka mirëpritur vendimin e Turqisë për të marrë pjesë në operacionet ushtarake në Siri dhe Irak dhe për t'u lejuar forcave të huaja që të përdorin territorin e saj për operacione të mundshme kundër militantëve të Shtetit Islamik.